Ç’duhet të dini para se të shihni Spencer për të kuptuar më shumë rreth asaj që po kalonte Diana. Kristen Stewart u rikthye në kinema me Spencer, një psikodram që portretizon princeshën Diana për 3 ditë stresuese të jetës së saj. Filmi vjen nga skenaristi I nominuar për Oscar, Steven Knight, dhe regjizori Kilian Pablo Larraín. Spencer jep një ide se çfarë ndodh në mendjen e një prej grave më të famshme të shekullit 20. Vanity Fair jep një përmbledhje se çfarë duhet të dini para se të shihni Spencer, nëse ende nuk e keni parë. Hyrja, filmi vendoset në vitin 1991 kur Diana ndodhet në Sandringham Estate të mbretëreshës Elizabeth në Norfolk, Angli. Periudha 72 orëshe që përfshin periudhën e krishtlindjeve është një kohë festash, ndryshime formale të veshjeve dhe traditave të çuditshme të mbajtura që nga ditët e mbretëreshës Victoria. Ajo që nuk doja të bëja ishte një biografi të skenaristi Steven Knight për skenarin e tij për Vanity Fair. Doja të bëja një fotografi si një foto paparacësh të saj, siç bën shumë njerëz, dhe shpresoj që brenda një fundjave të veçantë presioni, stresi dhe gëzimi, të ishte e mundur të zbuloje se kush ishte njeriu pas ikonës. Në çfarë bazohet Spencer? Përpara se të fillonte të shkruante Knight, gjurmoi I shantarët e stafit të Sandringham që kishin dëshmuar vizitat të Dianës për pushime në pallat. Ai u mbështet në rrëfimet e dorës së parë në vend të biografive mbretërore apo materialeve të tjera burimore për familjen mbretërore. Duke folur për Vanity Fair, Knight thot: "Gjithçka në film që duket e pabesueshme është e vërtetë. Unë fola me njerëz që shërbyen dhe vëzhguan dhe solla ngjarje të vërteta, gjëra që ndodhen, të cilat mund të përdoren për të krijuar dramën." Knight nuk spolon se me kë foli në mënyrë specifike, por ai kuptoi se antarët e stafit me të vërtetë donin Dianën. Ata vërtet donin që ajo të ishte mirë, pra kishte një lloj ngrohtësie dhe një lloj humanizmi në një mjedis ku ajo ishte rrethuar nga tradita dhe gjëra që nuk kanë ndryshuar dhe nuk do ndryshojnë kurrë. Unë mendoja atë si një luftare të pambrojtur, thon Knight. Me fjalë të tjera, ajo shkon në betejë por nuk ka armë. Ajo nuk ka asgjë për të mbrojtur veten dhe unë mendoj se kushdo do të dëshironte ta ndihmonte dhe do dëshironte ta mbronte atë person, sepse ajo ishte shumë e pambrojtur dhe ajo po vinte në këtë mjedis nga bota reale. Kuptohet, ajo ishte e pasur dhe familja e saj në fakt ishte shumë aristokrate, por ajo bënte një jetë relativisht normale. Pastaj, papritmas, ajo është në këtë botë ku nuk ka kompromise. Gjendja e martesës së Dianës dhe princit Charles deri në atë pikë, as pak mirë. Filmi I fillon një dekadë pas dasmës përradhore të Dianës dhe Charles, pasi çifti I mirëpriti dy djem, William dhe Harry, të cilët janë 9 dhe 7 vjeç në Spencer. Diana dhe Charles kanë patur marrëdhënie romantike jashtë martesës. Ajo me ish instruktorin e kalerimit James Hewitt, ai me ish të dashurën dhe gruan e arshme Camilla Parker Bowles. Për referencë në atë kohë, Diana ishte aq e pakënaqur me martesën e saj sa në vitin 1991, ajo dha intervista sekrete për një libër bomb, Andrew Morton's Diana, Her True Story, libri I cili detajon luftën e Dianës me bulimin, përpjekjet për vetvrasje dhe një martesë të palumtur, do të botohej vitin e arshëm dhe do të vuloste ngjarjen e saj nga familja mbretërore. Sandringham është shtëpia e mbretëreshës në Norfolk, e cila ka qënë prej kohësh një rezidencë mbretërore preferuar për pushime. Elizabeth ende e përdora të si në shtëpinë e pushimit të familjes së saj, megjithse Diana e urrente Sandringhamin, ritualet e tij të modës së vjetër, atmosferën e mbytur dhe të çuditshme, ritualet dhe formalitetet e çuditshme të Sandringham. Windsors janë thjesht tradicional, si që bën të qartë dokumentari Sandringham, The Queen It's Christmas, atë janë gjithashtu një familje ushtarake që do të thotë se festa 72 orëshe është planifikuar me saktësi ushtarake dhe vëmendje të rrejtë ndaj protokollit mbretëror. Sipas një tradite që daton nga mbretëresha Victoria, mysafirëve u kërkohet ende të peshojnë veten në peshore antike pas mbërritjes dhe para se të largohen. Arsyeja është se në këtë mënyrë tregohej se ata ishin kënaqur vetëm nëse shtonin 3 kg. Në vitin 1991, Knight thotë se bulimia e Dianës njihej brenda murave të pallatit, por nuk diskutohej kurrë. Sipas traditës gjermane, dhurata shkëmbehen në prag të krishtlindjeve dhe jo në ditën e krishtlindjeve, një rit I vështirë për të sapoardhurit në Sandringham. Ka darka zyrtare si në prag të krishtlindjeve ashtu edhe në krishtlindje, me plane të hartuara nga vetë mbretëresha. Rregullat e mirësjelljes së tryezës janë të rëndësishme. Kur mbretëresha lë pirunin dhe thikën e saj, të gjithë të ftuarit duhet të lënë gjithashtu serviset e tyre.
Në Krishtlindje, duhet të bëhet një foto vjetore dhe shëtitje në kish. Stilistja mbretëreshës Angela Kelly ka zbuluar se ajo e ndryshon veshjet deri në 7 herë në ditë gjatë periudhës së festave dhe vendos për atë shëtëftuarit e tjerë duhet të veshin për çdo kohë të ditës. Ish shërbetori mbretëror Paula Borrell ka folur për ndryshimet rraskapitse të garderobës. Ti ngrihesh me një gjë, pastaj duhet të ndrohesh për në kish, mund të ndrohesh për drekë, më pas duhet të ndryshosh veshin për të bërë një shëtitje pasdite dhe pastaj do të ndrohesh sërish për darkë. Mund të jetë mjaft rraskapitse, ishte një nga ritualet e pandërprera që si princeshë Diana ashtu dhe dukesha Yorkut e patën mjaft të vështirë të përshtateshin, shtoi eksperti mbretëror Richard Kay, duke folur për reveri Royal Christmas, Sandingham Secrets të Channel 4. Imagjinoni Diana në rrethanat e saj dhe faktin që gjithçka bazohet në ushqimin dhe në atë që vishni dhe si dukeni, thot Knight. Pra gjithçka ka të bëjë me atë që është në pasqyrë, jo me atë që është në të vërtetë atje. Kam përdorur shumë pasqyra në skenar sepse ka të bëjë me reflektimin dhe ajo nuk është reflektimi, ajo është vetvetja. Cilët antar të familjes mbretërore shfaqen në film? Jo shumë, ndryshe nga The Crown, ku shfaqen shumë personazhe në histori paralele, Spencer tregohet rreptësisht nga këndvështrimi i Dianës dhe ajo ishte tepër e vetmuar në Sandingham, që do të thotë se nuk ka shumë mbretëror të njohur. Princi William, Jack Nylan dhe Harry Freddie Spry shfaqen në disa skena si dhe princi Charles, Jack Farthing dhe në një kohë të shkurtër mbretëresha Elizabeth, Stella Gonet, po ashtu ka dhe një paraqitje të shkurtër të Kamilës, Emma Dowrell Smith, a përfundon historia në mënyrë të zymt? Një spoiler i lehtë, filmi i Dianës jep një fund më të lumtur se sa kishte në jetën e saj reale. Sa i përket fundit, Nai shprehet, filmi ka një fund të lumtur dhe unë me të vërtet doja që kjo të ndodhte, sepse mendoj se ajo meritonte një fund të lumtur.